Përfundimin e parë kohshëm pandale të Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri ka deklaruar se nuk ka shkelur asnjë ligj gjatë ushtrimit të detyrës së tij. Për të mbështetur këtë deklaratë, Zguri ka theksuar se pavarësisht qëndrimeve të Partisë Socialiste, vendimi i KQZ-s për kryetarin e bashkisë së Mallakastrës nuk është ankimuar. Vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë një drejtim të caktuar se ku ankimon. Është kolegji zgjedhor dhe gjykata administrative. Në dijen time deri tani që flasim nuk ka asnjë ankimim të tillë. Kështu që fakti që nuk ankimohet do të thotë se në brondësi ai vendim pranohet dhe për sa kohë është në fuqi nuk ka pse diskutohet. Sipas Zgurit ekzistojnë procese verbale që faktojnë respektimin e ligjit nga ana e tij. Ka gjithçka që verifikon pretendimet në fjalë. Cili do mundet dhe është i lirë për ta gjetur pasi KQZ-ja është e hapur. Kreu i KQZ-s Klement Zguri dhe avokatja e popullit Erinda Vallanca janë dy titullarët e vetëm që ruajnë ende postet që i morën fal marrëveshjes së 18 majit mes kryeministrit Rama dhe kreut të PD-s Basha. Deri në maj Zguri ishte antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si propozimi i Partisë Republikane dhe fal marrëveshjes ai u vendos në krye të institucionit. Por dalja e LSI-s në opozit bëri që pakica të kishte jo vetëm kryetarin e KQZ-s, por edhe shumicën e votave në këtë institucion.